Pas 9 muajsh hetime, policia e Tiranës ka kontrolluar 4 banesa dhe ka shoqëruar 6 persona për rastin e 22 vjeçares nga Kinia, që punonte në kazino në Tiranë, Gjoja Joko. Në mesin e të shoqëruarve është edhe shoferi kazinos Rodin Barçi, ndërsa në pyetje është marrë edhe vëllai i tij. Barçi transportoi 22 vjeçare në rezidencë pa kor para se të gjendej në gjendje të rëndë. 22 vjeçaria u gjente rrëzuar nga kati i tretë i banesës ku jetonte me qira, në rrugën Pandelie Evangjeli në Tiranë në gusht të vitit 2022. Ajo u shtrua në spitalin e traumës më datë 14 gusht të vitit 2022. Në 25 janar të këtij viti u largua nga Shqipëria drejt vendlindjes për të mjekuar në një spital në Kenya. Por si pasoj nuk i mbjetoi dot dëmtimeve të marra duke ndëruar jetë 6 muaj pas ngjarjes së rënd. Deri më tani askush nuk është arrestuar në lidhje me rastin. Dyshohet se 22 vjeçari është hedhur nga balkoni i dhomës së pallatit ku qëndronte dhe denoncimi në polici e bëri një prej shoqeve.